Ky është Yll Halili, maratonisti I parë në komunën e Ferizajt, jo në vrapim, por në natë. Në maratonën e sportit të notit të mbajtur në liçenin e Batllavës, Ylli doli ta përballonte largësinë 4.2 kilometra. Garuesit kanë qenë nga vendet e ndryshme, ndërkaq klubin e notit të Ferizajt e kanë përfaqësuar dy notues. Yll Halili, si 17 vjeçar, arriti të sfidohet në një disiplinë të vështirë, siç është maratona. Me sportin e notit mirëm që 5 vite, jam notuesi I klubit të notit Ferizaj nga Ferizaj. Ky rezultat për mua është një arritje shumë e lartë, sepse jam bërë maratonist I parë në komunën e Ferizaj, që merë pjesë në një maraton të sportit të notit në shtegun 4200 metra, ku kam arritur kohën 1 ore 4 minuta 43 sekunda. Synimet e mija janë të më dhorë, ku mendoj që në të armën të jam pjesë në një kampionat evropian apo në lojrat olimpike. Sukseset e Yllit nuk ishin të rastësishme. Për rrugën e tij të deritanishme si sportist, na flet trajneri I tij Faton Aslani. Klubi është themelu në gusht të vitit 2019, për ndryshën jam trener prej asaj kohë. Yll Halili është notar dikun që 5 vite, për ndryshën me Yllin unë e mirëm që 2 vite prej themelimit klubit. Ylli ka pas sukseset të ndryshme, komtare, ndërkomtare dhe fundëzi është pjesëmarrës edhe në maratonën 4200 metra në liçenin e Batllavës. Ky klub I notit në Ferizaj deri tani ka rreth 90 nxënës që mësojnë teknikat e ndryshme të notit, ndërsa si garues të notit tashmë janë 20 prej tyre.